Shikues nderuar, ju përshëndes, do të jemi së bashku me lajmet kryesore. Kryeministri i Shqipërisë Edi Rama ka shënjestruar Bashkimin Evropian nga Shkupi ku po bën pjesë në konferencën Plani Rritjes së Ballkanit Perëndimor dhe integrimi më i shpejtë në Bashkimin Evropian. BE duhet kishte qenë më serioze për sa i përket integrimit rajonal, shprehur ai, ndërkohë edhe Albin Kurti. Gjatë kësaj konference ka bërë një kërkesë për Bashkimin Evropian, ai ka kërkuar ndarjen e procesit të integrimit nga procesi i antarësimit. Kryeministri Edi Rama nga konferenca Plani i Rritjes së Ballkanit Perëndimor dhe Integrimi më i shpejtë në BE. Në trojezë me liderët e Ballkanit Perëndimor, Rama u shpreh kritik ndaj Bashkimit Evropian, kur tha se duhet të kishte qenë më serioze sa i takon integrimit rajonal. Gjithashtu vuri theksin edhe tek roli i Bashkimit Evropian, si vetmi institucion që mund të bëjë bashkë një trojezë liderët e Ballkanit Perëndimor. Të takohemi rregullisht, për shkak se edhe pse jemi shumë entuziastë i Ballkanës. Nëse nuk vini për të na ulur bashkë në një trojezë mund t'i bëjmë punët pisë. Koordinimi teknik është shumë i rëndësishëm. Ministrat e integrimit të 6 vendeve tona të kenë mesazh të qartë nga liderët se duhet të harrojnë historinë. Duhet të harroni cila ngjyrë është flamuri i vendeve tona. Flamuri më rëndësishëm është i BE-s. Të ulemi teknikisht të realizojmë detajet. Nga ana tjetër, kryeministri i Kosovës Albin Kurti kërkoi nga Bashkimi Evropian ta ndajë procesin e normalizimit të marrëdhënieve Kosovë-Serbi nga procesi i ndarësimit të Kosovës në familjen e madhe evropiane. Duhet të ndahet procesi i antarësimit të Kosovës në BE nga procesi i normalizimit të marrëdhënieve me Serbinë. E kuptoj se BE-ja në thelb të zgjerimit e ka fshinjësinë e mirë, por duhet kuptuar se nuk është e lehtë të normalizojnë marrëdhëniet me një shtet që nuk ka prioritet as perëndimin dhe as demokracinë. Ndërsa presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić tha se është më rëndësi që të sigurohen të ashtuquajturat kanalet të gjelbra që mundësojnë kalimin me lehtësi në përkufi të BE-s të kamionëve me mallra. Nuk shoh një rrezik të madh politik për pjesëmarrësi këtu përveç se ne. Për ne janë të rëndësishëm shirjetet e gjelbërta. Kjo do të thotë një ndihmë së madhe për një mjedis biznesi më të mirë për qytetarët tan. Për tregun e përbashkët rajonal jemi hapur për të bashkëpunuar. Kam një thirrje që ta ndihmoni me çështje të tilla për të zgjidhur probleme të mëdha që të ballafaqoheni. Ish kryeministri Sali Berisha do të paraqitet nesër në SPAK për të marrë në pyetje në lidhje me aferën Partizani. Kjo është herë e parë që prej arrestit shtëpiak që ish kryeministri lë shtëpinë e tij, ndërkohë në 25 janar pritet që në pyetje të merret edhe dhëndri i tij Jamar Bërmalltezi. Të martër më 23 janar, SPAK ka thirrur për të marrë në pyetje Sali Berishën në hetim për korrupsion pasiv dhe dy ditë më pas, më 25 janar, dhëndrin e tij Jamar Bërmalltezi në hetim edhe për pasrim parash për privatizimin e ish kompleksit sportiv Partizani. Mes këtyre dy datave pritet një zhvillim i rëndësishëm. Gjyqtari i apelit të posaçëm, Iliriana Oldashi, do të shqyrtojë kërkesën e Berishës për heqjen e masës së arrest shtëpie dhe për jashtëmin e Irena Gjokës, gjyqtare që ka caktuar masën e sigurimit personal ndaj ish-kryeministrit. Gjyqtarja Gjoka është në konflikt interesi pasi në vitin 2015 ka blerë apartament me çmim preferencial 712 euro metri katror në një nga 19 kullat të kompanisë në hetim, Home Plan, ku aksioner është edhe Maltezi, të cilin më herët e liroi nga para burgimi dhe qenë në shtëpi. Mbi 165 persona janë arrestuar ndërsa janë shoqëruar dhe shumë të tjerë në kuadër të operacionit Tempulli, i cili vijon punën e tij në fazën e tij të dytë në shkallë vendi. Nga hetimet e prokurorisë mësohet se janë zbuluar prova të reja që faktojnë aktivitetin kriminal të këtyre personave. Operacioni antidrogë i koduar Tempulli me fazën e dytë të tij vijon punën në shkallë vendi, në kurrë që janë kryer një serë arrestimesh dhe 10 shoqëruar. Nga injeksioni nisur prej të dielës dhe është finalizuar këtë të hënë. Burime konfirmojnë se në këtë operacion janë arrestuar mbi 165 persona, ndërsa janë shoqëruar shumë të tjerë. Ka qenë një hetim proaktiv tremujori i prokurorisë së Korçës në bashkëpunim me policinë, që ka rezultuar me lëshimet e urdhër arresteve për 10 persona, si dhe për shoqërimet e personave të tjerë që mund të procedohen në gjendje të lirë. Nga hetimet e prokurorisë janë zbuluar prova që faktojnë se këta persona janë të përfshirë në aktivitetin prodhimi dhe shitjes së narkotikëve. Mësohet se gjatë natës janë ushtruar kontrolle në mjet e banesa e lokale të qytetit të Korçës, por edhe të Malishit. Pritet komunikata zyrtare e policisë lidhur me këtë operacion për të identifikuar dhe personat e arrestuar. Në shkallë vendi janë lëshuar mbi 200 urdhër arresti për persona të përfshirë në aktivitete të palishme, kryesisht në shpërndarjen e lëndëve narkotike. Një ngjarje e rëndë është regjistruar këtë hënë rreth orës 10:10 ku skela një pallati në ndërtim sipër është rrëzuar duke zënë poshtë babë bi. Ata u dërguan menjëherë në spitalin e traumës, ku mësohet se kanë marrë plagë të rënda dhe janë në kujdesin e mjekëve. Skela e një pallati në ndërtim sipër është rrëzuar duke zënë poshtë babë bi, të cilët po kalonin aty pranë në kryeqytet. Ngjarja u regjistrua këtë të hënë rreth orës 10:10 në bulevardin Gjergjëfishta në Tiranë. Dy kalimtarët e plagosur janë babë bi me inicialet HL rreth 70 vjeç dhe ish rreth 45 vjeçe. Ata janë dërguar në spitalin e traumës dhe në TV televizion mëson se janë në kujdesin e mjekëve, por ata kanë edhe plagë të rënda. Ndërkaq policia informon se janë shoqëruar inxhinieri i pallatit, shtetasi me iniciale KS dhe punëtorët, shtetasit me inicialet NS dhe AP për veprime të mëdhenjshme. Procedurale.
Një masiv shkëmbor është shkëputur nga mali në fshatin Qershov të Prometit dhe ka rënë mbi një banesë. Shkëmbi ka zënë brenda një 25 vjeçar me inicialet DV, i cili ishte në gjumë kur ndodhi ngjarja. Një ngjarje e frikshme është regjistruar këtë të hënë në fshatin Qershov të Prometit, ku një masiv shkëmbor është shkëputur nga mali dhe ka rënë mbi një banesë. Shkëmbi ka shembur një pjesë të banesës, duke zënë brenda një 25 vjeçar me inicialet DV, që ishte në gjumë në momentin e ngjarjes. Masa shkëmbori bllokoi gjymtyrët e poshtme dhe i riu ka pasur mundësi lëvizje për rreth 2 orë. Operacioni policisë së zjarfikësve ka zgjatur rreth 1 orë dhe tani 25 vjeçari ndodhet në spitalin e Përmetit në gjendje të mirë. Mjekët janë duke vlerësuar nëse do të duhet trajtimi specializuar për dëmtimet që i riu ka në dy gjymtyrët e poshtme. Shkëmbi është shembur nga një terren i pjerret dhe është rrokullisur për rreth 100 metra. Lëvizja e shkëmbit është amortizuar fillimisht nga një ndalesë që ka bërë pak metra mbi banesën para se të shembej mbi çati. Në momentin e shembjes, i riu gjendi në të njëjtën dhomë me bashkëshortën dhe fëmijën rreth 2 vjeç, ndërsa në dhomën tjetër të banesës gjendej ëma. Anëtarët e tjerë të familjes kanë dalë pa dëmtime nga banesa. Zona e Qershovës është kërcënuar prej shembjes së shkëmbimeve përgjatë të paktën 2 dekadave të fundit. Incidentet të ngjashme kanë ndodhur edhe në të shkuarën, ku shkëmbinja shembur mbi banesa dhe mbi mjetet që përshkonin rrugët nacionale. Një rritje mesatare prej 20% parashikohet për çmimet e apartamenteve në Tiranë. Ky është parashikimi i shoqatës së ndërtuesve, e cila konstaton se kjo rritje është pasojë drejt për drejtë rritjes së taksave dhe e ndryshimit të çmimit të referencës. Shoqata e ndërtuesve në Shqipëri parashikon për vitin 2024 rritje mesatare të çmimeve të apartamenteve në 20% në Tiranë, pasi rritja e taksave pas ndryshimit të çmimeve të referencës do ndikojë në kostot e ndërtimit. Edhe për pronat në zonat bregdetare pritet të ketë shtrëngim të çmimeve për rritjen e taksave. Në fund të vitit kaluar, Bashkia e Vlorës i propozoi përmirëtim Këshillit Bashkiak rritjen e taksës ndikimit të infrastrukturës nga niveli 4.6% në 6%. Në ndërtim kostot direkte nuk do të jenë më të larta, ndërsa ndikimi i taksave në qeveri pritet të jetë në rritje, ndërsa në Tiranë sot aplikohet edhe maksimumi taksës ndikimit të infrastrukturës. Në disa qytete, si për shembull Vlora, kanë hedhur në diskutim rritjen e kësaj takse nga 4% aktualisht në 6%. Ndryshimet e çmimeve të referencës deri më sot kanë dhënë ndikim vetëm në qytetin e Tiranës, me rritjen e çmimit të referencës në të gjithë territorin e kryeqytetit, që pritet të rrisë edhe kostot e ndërtimit mesatarisht 40% më shumë. Fluksi i ndërtimeve pritet të jetë i lartë edhe në kryeqytet në 5 vjet, përkatësisht periudha 2018-2022, sipas të dhënave të projekt buxhetit të vitit 2024. Bashkia e Tiranës ka mbledhur nga taksat e infrastrukturës për ndërtime të reja 32.9 miliard lekë. Ministria e Financave po përgatit kuadrin ligjor për një projekt vendim për krijimin e një regjistri për familjet e pastreja në të gjithë territorin. Qëllimi i këtij projekt vendimi do të jetë krijimi i një databaze në nivel lokal dhe qendror. Viti 2024 pritet të sjellë ndryshime të rëndësishme sa i përket strehimit social në vend. Brenda shtatorit, Këshilli i Ministrave do të ketë gati kuadrin ligjor për krijimin e një regjistri për familjet e pastreja në të gjithë territorin. Përgatitja projekt vendimit për këtë qëllim i është ngarkuar Ministrisë së Financave. Qëllimi i këtij projekt vendimi do të jetë krijimi i bazës së të dhënave në nivel kombëtar dhe vendor të strehimit social. Regjistri apo bazat e dhënave do të administrohet nga përkasisht nga Departamenti Përkatës në Ministrinë e Përgjegjëse për Strehimin, si dhe drejtoritë që mbulojnë çështjet e strehimit në përbashki. Krijimi i këtij regjistri sipas Këshillit të Ministrave do të bëjë të mundur njohjen e situatës reale dhe hartimin e politikave efektive, të cilat u përgjigjen nevojave në nivel vendor. Ministria e Financave ngarkohet që në projektet të përcaktojë qartë burimet e marrjes së informacionit, të dhënat që duhet të përmbajë, institucionet që ngarkohen për këtë bazë të dhënash, niveli aksesimit dhe rezultati, se çfarë do të bëjë të mundur kjo bazë të dhënash. Ndërkohë që përpara bazës ligjore për krijimin e regjistrit të pastrehjeve në të gjithë territorin, qeveria do të ketë gati një tjetër projekt vendim, i cili angazhon sektorin privat në krijimin e fondit të banesave sociale në vend. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti ka vlerësuar planin e Bashkimit Evropian për Ballkanin perëndimor, i cili synon rritjen ekonomike të rajonit për shpejtimin e reformave të duhura dhe kryerjen e investimeve që mund të avancojnë procesin e zgjerimit të Bashkimit Evropian me këto vende. Republika e Kosovës sot do dorëzoj listën e reformave të diskutuara, ndërkaq në ditët vijim do t'ia dorëzojmë edhe listën e projekteve indikative, ka deklaruar kryeministri Kurti. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti ka thënë të hënën në Shkup se vlerat e Bashkimit Evropian duhet të bëjnë reforma në Ballkanin Perëndimor dhe se mbështetja e Bashkimit Evropian duhet të jetë financiare.
A i ka bërë këto deklarata në nisjet të konferences plani rritjes e Ballkanit Perëndimor dhe integrimi më i shpejt në BE, që mbahet në kryeqytetin e Maqedonisë së Veriut. Plani BE-s për Ballkanin Perëndimor synon rritjen ekonomike të rajonit, për shpejtimin e reformave të duhura dhe kryerjen e investimeve, që mund të avancojnë procesin e zgjerimit të BE-s. Me këto vende, vlera e ndarë për këtë plan në periodën 2024-2027 është 6 miliard euro. Republika e Kosovës sot do të dorëzoj listën e reformave të diskutuara, ndërkash në ditët në vijim, do dorëzojmë dhe listën e projekteve indikative. Sa u përket reformave, aty në qendër kemi reformën e administratës publike dhe të menaxhimit të financave publike. Ndërkash të projekteve, i kemi dhe ato për agjendën e gjelë për digitalizimin dhe investimet në sektorin privat dhe ngushtimin e hendekut infrastrukturor, ka thënë Shkurt Kurti. Kurti ka përmendur se ky plan përshpejton rrugën e Ballkanit drejt BE-s, diçka që sipas Kurtit është edhe qëllimi dhe fati ynë. Pritet si takimi të kryeministit Maqedonas Dimitar Kovacevski, nërsa në të marrin pjesë kryeministi i Shqipërisë Edi Rama, ai Malitozimi Lojko Spajić dhe presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić. Përveç tyre, Shtetet e Bashkuara do të përfaqësohen për ndihmën e sekretarit amerikan të Shtetit për Evropën dhe Eurazinë James O'Brien, ndërsa në mesin e zyrtarëve evropian është drejtori i Komisionit Evropian për fshinjësi Gerd Jan Kopman dhe zyrtar të tjerë. Aleksandar Vučić jo vetëm nuk e ka më mbështetjen e mediave perëndimore, por duket se tashmë të gjitha i ka kundër autokratin nacionalist pasues si Miloševićit. Këto janë disa nga termat me të cilat shoqërohet figura e tij. Një artist i shkathët i mbijetesës që me sukses, por i balansuar mes perëndimit dhe Rusisë. Një autokrat që të vetmen atu që ka për të qëndruar në pushtet është zgjidhja për Kosovën. Nacionalist, instiktet politike të cilit u farkëtuan në epokën e Slobodan Miloševićit. Këto janë disa nga cilësimet që përdorin më së shumti mendjat perëndimore për të përshkruar presidentin Aleksandar Vučić gjatë krizës pas zgjedhore në Serbi. Gazeta franceze Le Monde ka shkruar se në nënkërcënimin e heqjes së mundësive të hyrjes së vendit të tij në Bashkimin Evropian, presidenti Aleksandar Vučić, i cili fitoi zgjedhjet me paregullsi të rënda, refuzon të mbështesë sanksionet kundër Rusisë dhe nuk e ka braktisur ambicien e tij për të rikthyer Kosovën nën kontrollin e Serbisë. E përjavshmeja gjermane Die Zeit dhe Deutsche Welle në edicionet e tyre online e quajnë presidentin serb një artist të shkathët të mbijetesës, me vlerësimin se sa më gjatë Vučić synon të qëndroj në pushtet me ndihmën e Bashkimit Evropian dhe Gjermanisë, aq më qartë populli serb do largohet gjithnjë dhe më larg nga Europa. Në një artikull për demonstratat në Serbi pas zgjedhjeve, manipulimet zgjedhore dhe aftësinë e Vučić për t'u paraqitur në Bruksel si zgjidhje për Kosovën jo si problem, e përjavshmja gjermane Zeit thekson se atuti i presidentit të Serbisë është zgjidhja për Kosovën, prandaj Brukseli është në një qetësi të pazakont kur bëhet fjalë për manipulimet në zgjedhjet e fundit. Gazetari Zeit shkruan se nëse Vučić do t'i hapte rrugën pavarësisë Kosovës, do të humbiste një pozicion kyç në sjelljen e Brukselit. Gazeta britanike The Guardian e quan Vučićin një nacionalist autokratik, instiktet politike të cilit janë farkëtuar në epokën e Miloševićit. Presidenti autoritar i Serbisë Aleksandar Vučić është një nga politikanët më të aftë në Ballkan, thot nga ana tjetër Washington Post në një koment editorial. Duke nxitur pakënaqësi ndaj perëndimit të supozuar të pabesueshëm dhe duke u anuar me Moskën, Vučić shënon pik në shumicën nacionaliste, ndërsa i përshkruan kundërshtarët e tij demokratik si marioneta të interesave të huaja, vënë në dukje Washington Post. Nikola Burazer, gazetar dhe analist politik, ka deklaruar se ka gjithnjë më shumë zëra nga grupi i Partive Popullore Europiane që janë kritik ndaj Vučićit. Jo vetëm nuk ka më lëvdata të forta, por shpesh e më shpesh ka zëra mesatarisht kritik, ka thënë ai. Kur është fjala për qëndrimin e deputetëve të Parlamentit Evropian ndaj zgjedhjeve në Serbi, dallojnë qartë dy rryma. E para ajo rreth Partisë Popullore Europiane, e cila prej vitesh mbështet ose më sakt minimizon kritikat ndaj regjimit të Aleksandar Vučićit, ku mbështet si kryesori së cilës është raportuesi Parlamentit Evropian për Serbinë Vladimir Bilčik. E dyta, grupi të bjerbërve liberal dhe socialist, kritikat e cilëve ndaj autoriteteve në Serbi janë shpesh shumë të ashpra. Në grupin e këtyre deputetëve janë dhe raportuesja e Parlamentit Evropian për Kosovën Viola von Kramon, përfaqësuesi liberalëve në Parlamentin Evropian Klement Grolsch, si dhe kreu i delegacionit Partisë Socialdemokrate të Austrisë në Parlamentin Evropian Andreas Schider. Paregullësit në zgjedhjet në Serbi theksuan dallimet e thella mes këtyre dy grupeve të eurodeputetëve.
Duke komentuar ekzistencën e këtyre dy rrymave të eurodeputetëve, Nicola Burazer, gazetar dhe analist politik, tha se në Parlamentin Europian ka grupe të ndryshme dhe se këto grupe ka partitë e tyre si motra në Serbi, nga qeveria dhe opozita, mes të cilave dallimet po mjegullojnë gjithnjë dhe më shumë. Në këtë kuptim, prej vitesh shihen se grupet e të gjelbërve, liberalve dhe socialistëve mbështesin ose ndihmojnë në një farë mënyrë opozitën. Nga ana tjetër, grupi partive popullore, antare së cilës është edhe partia e Vučić, ruan nga errat shpinën e progresistëve në Serbi dhe përpiqet, nëse jo për ta lavdëruar dhe ndihmuar, të paktën për të zbutur kritikat drejt saj që vijnë nga grupet e tjera, theksoi Burazer. Megjithatë, sipas tij, ky polarizim po bëhet gjithnjë dhe më i paqartë. Ka gjithnjë dhe më shumë zëra nga grupi partive popullore europiane që janë kritik ndaj SNS së Vučić. Nuk ka më lëvdata të forta, po shpesh dhe më shpesh ka zëra mesatarisht kritik. Edhe pse mundet të përpiqen të zbusin kritikat, ata nuk mohojnë se në Serbi ka probleme dhe se duhet të bërë diçka për këtë. Sido që të jetë, polarizimi tani është më pak i theksuar se më parë, potencoi analisti i njohur politik, ndërsa tregoi në mbështetje të kësaj se PPE votoi me shumicë të madhe për të patur debat për zgjedhjet në Serbi në Parlamentin Europian, pavarësisht kundërshtimit të raportuesit për Serbin, Vladimir Bilci. Gjatë një fjalimi në prezantimin e planit kërcim drejtësart mes presidenti serb Aleksandar Vučić ka deklaruar se pavarësisht deklaratave të europianëve po e zëmrojnë shumë popullin serb, Serbia do të vazhdojë të mbetet në rrugën e saj drejt integrimit në Bashkimin Europian. Deklaratat e shumëta të europianëve në raport me Kosovën, pavarësisht se po na zëmrojnë shumë, Serbia do të vazhdojë të mbetet në rrugën e saj drejt integrimit në Bashkimin Europian. Kështu ka deklaruar presidenti Aleksandar Vučić gjatë fjalimit të tij në prezantimin e planit kërcim drejt të ardhmes Serbia Expo 2027. Ajo që është gjithashtu e rëndësishme, pavarësisht se shpesh jemi të zëmëruar me të drejtë nga deklaratat e shumëta nga Europa, sidomos kur bëhet fjalë për Kosovën, për integritetin territorial të vendit ton, Serbia dërgon një mesazh të qartë se do të vazhdojë rrugën e saj europiane, duke e ruajtur lirinë dhe pavarësinë ton, theksoi në ligjërat të drejtë presidenti serb. Vučić ndër të tjera ka theksuar gjithashtu se Serbia do të vazhdojë të armatos ushtrin për të ruajtur paqen në rajon. Nëse dikush mendon se ne do t'i dorëzojmë dikujt diçka, të mos shpresoj, nuk do t'a bëjmë, do të mbrojmë Serbinë dhe kushtetutën e saj, potencoi Vučić. Kujtojmë se Serbia është i vetmi vend në Ballkanin Perëndimor dhe një nga të paktët në Europë që nuk ka vendosur sanksione ndaj Rusisë për pushtimin e kësaj të fundit në Ukrainë, pavarësisht thirrjeve të Bashkimit Evropian. Maria Zagarova, drejtore e Departamentit Informacionit në Ministrinë e Punëve të Jashtme të Rusisë, ka reaguar e shqetësuar lidhur me kontratën e fundit të blerjes së Javelin në Kosovë. E ka deklaruar se armatosja e Kosovës nga SBA-t, përveç se tregon dy fytyrësinë amerikane, është armatosja në shërbim të qëllimeve nacionaliste të Kosovës. Ndjekim kronikën. Në një deklarim për media, Maria Zaharova, drejtore e Departamentit të Informacionit në Ministrinë e Punëve të Jashtme të Serbisë, ka deklaruar se Rusia qëndron kundër armatosjes së Kosovës nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, duke i referuar kështu kontratës së fundit të blerjes së Javelinëve, sistemit të armëve antitank. Në gjuhën propaganduese të Moskës, Zaharova tha se armatosja e Kosovës nga SBA, përveç se tregon dy fytyrësinë amerikane, është armatosje në shërbim të qëllimeve nacionaliste të Kosovës. Krijimi strukturave paralele të sigurisë, të cilat Prishtina dhe padronët e saj përfshirë Shtetet e Bashkuara e quajnë ushtri, synon të shërbejë ambicieve nacionaliste të autoriteteve të Kosovës, që vazhdojnë të përshkallëzojnë tensionet në përballje me Beogradin, me shpresën se perëndimorët do t'i detyrojnë serbët të sakrifikojnë interesat e tyre jetike, ka deklaruar zëdhënësja e presidentit rus Vladimir Putin. Zaharova tha që Kosova pa armatoset pasi që ka vendosur si detyrë prioritare dëbimin e popullatës serbofolse nga rajoni dhe lirimin e tyre nga nevoja për të përmbushur detyrimet që kanë të bëjnë me sigurimin e të drejtave të tyre, duke përfshirë krijimin e asociacionit komunave me shumicë serbe. Për të arritur këtë, shqiptarët e Kosovës do përdorin të gjitha metodat. Tani ata duan të furnizojnë radikalet e Kosovës me armë serioze, të cilat sipas Shteteve të Bashkuara duhet të ndihmojnë në forcimin e të ashtuquajturës pavarësie tyre. Ne dënojmë fuqishëm çdo përpjekje për të armatosur këto struktura, vazhdoi deklarimi propaganduesi i Zaharovas.
Rusia në vazhdimsi e ka përdorur Serbin si shtet satelit për të krijuar trazira në Ballkanin Perëndimor, territor që do si vatër të rret konfliktit për të shpërqendruar vëmendjen nga pushtimi në Ukrainë. Rusia gjithashtu furnizon vazhdimisht Serbim me armatim, teksa në Serbi ka qendra të mëdha spionazhi të Rusisë. Përveç në Serbi, Rusia gjithashtu ka ndikim destruktiv edhe në Bosnjë dhe Hercegovinë, ku Presidenti serb Aleksandar Vučić nuk do ta njohë Kosovën sepse ai po pret një kohë tjetër dhe një ngjarje tjetër fitore në zgjedhjet të presidentit Trump. Kështu e shprehur eksperti Tobi Vogël, i cili njëkohësisht deklaroi se nuk pret përparime të mëdha këtë vit në negociatat midis Kosovës dhe Serbisë. Dialogu Kosovë-Serbi vazhdon të jetë një çështje delikate dhe mjaft e diskutuar. Gjatë vitit 2024 priten zhvillime të shumta në negociata, ndërsa bashkësia ndërkombëtare po tenton që mes dy palëve të arrihet një marrëveshje finale. Për këtë temë, në një bashkëbisedim me mediat në Prishtinë, ka folur eksperti Tobi Vogël nga Këshilli për Politikë dhe Demokraci. Asociacioni komunave me shumicë serbe u ra dakord mes dy palëve në një kohë kur qëllimi i dialogut u kuptua qartë se ishte një marrëveshje juridikisht e detyrueshme, gjithpërfshirëse e normalizimit që nënkupton njohjen de facto ose de jure të sovranitetit dhe pavarësisë Kosovës nga Serbia. Por tani ky nuk është më rasti. Dialogu u lejua të zvaritej për shumë vite pa një qëllim të qartë përfundimtar në horizont, dhe kjo u kodifikua në iniciativën franco-gjermane me qëllimin e përkohshëm të asaj që nuk kishte njohje. Gjithashtu ai përmendi dhe këmbgulljen e Aleksandar Vučić për të mos e njohur Kosovën dhe që sipas tij presidenti serb po pret një kohë tjetër dhe një tjetër ngjarje fitore në zgjedhjet amerikane të Donald Trump. Vogel nuk pret përparime të mëdha këtë vit në negociatat Kosovë-Serbi dhe deklaroi se në rast të fitores të Trump do të hyjmë në një botë të frikshme. Tani Berlini e ka kuptuar se mos përfshirja e njohjes në marrëveshje ishte një gabim dhe po e përdor tani, por Vučić ka mësuar se nuk përballet me pasoja ku pengon procesin e dialogut. Ai ndihet aq i sigurt saqë e dërgoi kryeministrën e tij Ana Brnabić në Bruksel, që të dorëzonte me shkrim refuzimin e Serbisë për çdo njohje de facto. Në këto rrethana është shumë e vështirë të shihet se si mund të bëhet përparim në dialog këtë vit. Për më tepër, unë dyshoj se Vučić po pret një fitore të Trump në muajin nëntor, dhe nëse Trump zgjidhet president, ne do të hyjmë në një botë krejtësisht të re dhe të frikshme, potencoi Tobi Vogël. Ballkani Perëndimor mund të jetë viktima radhës e një konflikti ndërrajonal, njohësit dhe ekspertët e dinamikave politike në Ballkan sa vjen dhe po ngrejnë pikë pyetje shqetësuese për planet destabilizuese të Rusisë në rajon. Donës e Kosova është në pritje të vendimit të Kongresit Amerikan për miratimin apo jo të kërkesës së saj, për blerjen e raketave antitank Javelin. Janë shtuar zëra se Ballkani Perëndimor mund të jetë viktima e radhës e një konflikti ndërrajonal, tekse Kosova gjendet në një moment të rëndësishëm të shtendërtimit. Njohësit e dinamikave politike në Ballkan, përveç optimizmit të shprehur për vendimin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës për pranimin e kërkesës së qeverisë së Kosovës për blerjen e raketave antitank, ngren pikpyetje të shumta për planet destabilizuese të Rusisë në rajon. Politologu nga Bosnjë dhe Hercegovina, Jasmin Mujanović, beson se vendimi i SBA-ve për armatimin e Kosovës me antitanke është njëra nga gjërat më pozitive që kanë ndodhur në rajon për një kohë shumë të gjatë. Një Kosovë e fortë dhe qëndrueshme, vlerëson Mujanović, do të ketë një impakt shumë pozitiv për të gjithë Ballkanin Perëndimor. Marë parasysh qasin konfliktuale të Serbisë, e ilustruar së fundmi me sulmin terroristë 24 shtatorit në banjë së Veçanit, kur Aleksandar Vulin ose Aleksandar Vučić flasin për botën serbe, i gjithë rajoni dhe jo vetëm Kosova duhet të shqetësohet, sepse shkërcënim për të gjithë, potencon Mujanović në një panel diskutimi. Nga ana tjetër, eksperti amerikan e sigurisë Ivana Stratner tha se Kosova duhet jetë fort dhe qëndrueshme, pasi ajo është e bindur se nëse Rusia nuk ndalohet, atëherë Ballkani do të jetë fronti i dytë i Rusisë në Evropë. Reagimi Stratner ka ardhur pasi presidenti amerikan Joe Biden ka alarmuar se anullimi i mundshëm ndihmës financiare për Ukrainën mund të çojë në fitoren e shpejtë të Rusisë, e madje edhe krizën e re në Ballkan. Gjithashtu, për holumtuesin e lartë në qendrën për analizën e politikave evropiane me selinë në Washington, Leon Hartwell, pranim kërkesës së qeverisë së Kosovës nga ana e SBA-ve për shitjen e raketave antitank Javelin, është treguesi i një reagimi të fortë në të gjitha provokimeve të mundshme nga regjimi i presidentit të Serbisë Aleksandar Vučić. Kjo lëvizje, të cilën Hartwell e cilëson si strategjike, nënvizon për kushtimin e SBA-ve për forcimin e pozitës mbrojtjes të Kosovës. Njoftimi i shitjes së raketave shërben si një tregues i pagabueshëm, sa Amerika është e gatshme të forcojë aftësitë mbrojtëse afatgjatë të Kosovës, si dhe aftësinë për të mbrojtur sovranitetin dhe integritetin territorial, ka thënë ai në një intervistë për Zërin Amerikës, edicionin në gjuhën serbe. SBA-ja njoftoi më në 10 janar se ka pranuar kërkesën e Kosovës,
Për blerjen e 246 sistemeve kundërarore Javelin, që prodhojnë SBA, Departamenti Amerikan i Shtetit, në anën tjetër potencese blerja tyre do t'i kushtojë Kosovës 75 milion dollar. Ndërsa kjo qështje është dërguar në Kongresin Amerikan për miratim, Presidenti e Kosovës Vjosa Osmani, potencoj se beson që kërkesa për blerjen e këtyre armëve do të miratohet, kurse vuqi që cilësoj lajmin si zhgënim të madh. Këto kishim përgatitur për ju sot, të nderuar teleshikues, bashkë jemi sërish në edicionin e radhës.